scusa, posso farti una domanda? Cerco fratelli Agaliu. Agaliu? Agaliu, sì. Oh, mico, io non c'è problema fare. Andiamo, andiamo. Ciao. Piacere. Io sono Agaliu, attore varietà di Valona. No, io cerco grande impresa, ferramenta, fratelli Agaliu. Non attore, no. Ma ah, da... Ma qui cercando per l'esito Agaliu. Ekzistoi një vend ku I gjej të gjitha pajisjet industriale e profesionale bashkohore. Është firma Agaliu, imazh I ri, larmishmëri pajisjesh, cilësia që unë kërkoj. Tubo nafte, tubo hidraulike, tubo uj petashuke të gjitha lojeve, të gjitha rekordet e presionit për gaz dhe për naft, sareçineska presioni për gaz dhe naft, rekorde nafte të çdo tipi, elektroda, tel argon, bojra hekuri, bojra për mjetet etare dhe për konstruksionet metalike, për ndërtesa, për tubacionet e naftës, marka Jotun, ku Agaliu është distributor për Shqiprin. Firma Agaliu aplikon sistemin e menaxhimit të cilësis ISO 9001, bashkëpunime firmat më të mira gjermane dhe italiane, Safro, Dronko, Jotun, transporti garantuar, cilësie pa diskutuar. Na gjeni në rrugën e vjetër, Vlorë Fier, Skrofotin.